Still big, huh? Yeah, I got it. Not fine, dude. Non so. Oh, non è vero, no? Et si le temps encore, j'attends plus tard. Për diri, shumë prasht, moment i mirë me qenë direkt. E bëhë qjallë për fëmijë, edhe është lufta për fëmijë. Që është kjo luft për fëmijë? Pra luftë është. Dikush i qenën fëmijë tanë, fëmijë tanë, pra fëmijë e ti veni, si luftarë të vetë. Kush është ai dikushi? Që i qenën, që i ka target. Janë ata që e imësoj fëmin qëtë veqen, për me ubo nesër vetë vrasës, edhe që imësoj dikur me vra tjerë, me vra fëmi tjerë. Edhe kur e malet me i marë fëmin të anë, kur ende ata janë fëmi. Edhe mujnë e i marën pa e kuptu. Pa e kuptu prindë që jam kanë marë fëmin, edhe pa e kuptu vendi që po i merën fëmija. Çdo prind që është i përgjeshëm, që gjithja, kur e din këtë fakt, e ka ma letë me ditë qka me bo. Nuk lejon prindi me arë dikush për i largë, pra dikush që donë për i fëmi shti me nxjerë një vetë vrashës, ose një vrashës për fëmijën tjerë për një është e pafajshë. Kjo është këtë ngjarja që duhet ta kemë parashysh. A është në rregull Kosova me leju që fëmijët e saj me u marë prej atyre që dojnë me i bo vetë vrasës vrasës. Pra, kine parashysh, nuk po flasim për kur gjohë tjetër, po asë për një luft që bënë dikush me në i marë fëmijën e me i bo ose vetë vrasës për vete, e a ka prind, a ka popull, a ka shëshni që e lejon këte, me ta marrë dikush minë që a i më bojë tijet, edhe a ka insionet në i veni që e lejon këte. Ku i bjen kjo barë? Kuptohet, neve në bjen, njëzve ti veni. Nuk u gjojmë me imbyllë shyt, nuk u gjojmë me pranu që ne me qenë beteja, fush beteja e atyre që vinë pe i lartë me nëjmarë fëmijë. Pra qëllimi i Kosovës është shtop, shtop departimit, mëritjes, marë shmive tonë. Dikur është vonë nëse se bojmë kohë. Pra këtë arsye shkolla, insioni shkollës, arsimin, tanësi, është vendi ku po zhvillohet tani beteja. Pra, pikrisht janë shkollat, ku duhet zhvillohet beteja, janë edukatorët, janë përgjeshit, por jo vetëm ata, jemi gjithë ne.
Çka po përdorin ata që po dojnë me i bo fëmijën tonë dhe vrasës e vrasës, po është mediat sociale, po është interneti, po jenë sofistikum dhe ata po din me e bo funën e vetë, para syve tonë, para neve, para prindve, para edukatorve, para insionë të rrenë dhe të ligjit. Nuk gëzoj me leju këte, zota leju këte. Kushdo që bën paqe me këte, është ka pajtohet që fëmija e saj, i ti, pra ta ketë atë fatë. Po, një vend do t'jemi bashkë, do t'jemi unikë, do t'jemi të vendosën që mos me leju këte. Do t'i gjejmë krejt ato rrugë, këjtë ato mushi, këjtë ato instrumente, këjtë ato mjetët nevojshme, që kjo më shmendohë kësosë. O s'ka drogë në shkolla të fëmijët, o s'ka kush me mbajtë punën që e mbanë e që është ingarku mos me elonë atë drogë në shkolla. Pra ne jemi përgjesh mos me elonë, ne pashto nuk kemë ndalë me imbrojtë fëmijët tonë, nga qëfar do ekspozimi i keqë, por apeli është i qartë, nuk është alternativa ideologjia që qënë ka terrorizmë. Pra nuk është gjithja jo, është mashtrim për familje tonën,